Turneu ndërkombëtar Ulqin Open 2026 me pjesëmarrjen e 16 ekipeve të rajonit, pjesë të cilave është edhe Vllaznia Futsallës, është futur në ndeshjet e raundit të dytë. Pas barazimit dramatik 4-4 me ekipin e Balkan Eagle në një ndeshje ku Vllaznia ishte në avantazh gjatë gjithë sfidës, por e pesoi pikërisht në sekondën e fundit të takimit, ku që blut kanë shpërdoruar përsëri. Madje këtë radhë janë mundur me rezultatin 2-0 nga ekipi i Zogajve. Në ndeshjen e luajtur mbrëmjen e djeshme në pallatin e sportit Marshall Tito të Ulqinit, pritej një reagim i Vllaznisë ku me një fitore të mundshme shkonte në kuotën e 4 pikëve me grupin B, për të hedhur një hap përpara në kërkim të kualifikimit të mundshëm për në turin tjetër të 8 më të mirave të turneut. Nëse në ndeshjen e parë ndaj Balkan Eagles ndikoi mungesa e portierit titullar Fatos Behari në përballjen e djeshme, portieri kuqeblu ishte mes shtyllave të portës shkodrane, por pa mundur t'i bëj ball ekipit kundërshtar, i cili me 2 golat e shënuar doli fituesi i krejt ndeshjes me rezultatin 2-0, me 1 pikë në 2 ndeshje, po as sa ka dhe Balkan Eagle. Ndeshjen e tretë Vllaznia do ta luajë përballë Patik OHS Shop, ku një fitore e mundshme shkon në kuotën e 4 pikëve, me mundësinë e kapjes së vendit të dytë në grup, që i çon kuqeblut në turin tjetër mes 8 më të mirave të turneut Ulqini Open 2025.